Zonja dhe zotrinj, përshëndetje, unë jam Thimi Samardzhiu, kjo është Euronews Albania. Do nisim me njerë me zhvillimet, together with Ukraine for the memory tourism, war pandemic, a real threat for tourism. Ka qënë kjo titull i eventit të mbajtur në ambjendet e panajirit të turizmit në Berlin, organizuar nga Supermarsi Britan Gremi në bashkëpunim me Mariana Oleskivën, drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Zhvillimit të Turizmit në Ukrainë. Në këtë aktivitet që kishte për qëllim promovimin e turizmit të memorjes, përfaqësuesit e të dy vendeve përcollën specifikat e secilit vend sa i takon këtij lloji turizmi, që ndoshta në një të ardhmen e afërt do të mund të ketë pavionin e tij në panajiret ndërkombëtare. Dhe për të folur për këtë aktivitet, rëndësinë, forcën e kësaj simbolike, kam kënaqësi të kem zonë Dritan Gremi në studio. Zotë Gremi, kënaqësi të kem studio. Falinderit dhe mirë se ju gjeta. Çfarë ishte kjo? Për ta bërë sa më tjerë, për ta shpjeguar. Po, nga ju lindi kjo ide, për të organizuar? Ishte një event që lindi krejt pa të pritur, është organizuar në 24 orë, po jo themë në sintetike shumë shpet. Unë kisha dalë bashkë me një pjesë stafit për një xhiro në panajir dhe desha të shikoja dhe të vizitoja edhe këtë stendën e Ukrainës dhe më bëri përshtypje një gjë. Nuk e di në sekuencë që jo kam nisur. Po, patjetër do të jenë dhe pamjet do të jenë, po. Është, ato shkretët kishin shkuar në panajir, po duke mos promovuar asgjë, ato janë luftë aty askush nuk mund të shkojë, po ajo që më prekull dhe më bëri përshtypje ishte një fragment që njëra nga vajzat e stendës i thoshte njërit prej vizitorëve, një vajze, i thoshte ju ftojmë të vizitoni Ukrainën kur të jemi të lirë dhe lufta të ketë përfunduar. Dhe nga ajo më lindi atë, më prek jashtë mëse. Donin të vizitonin shirin stendën dhe i thonim juftojmë kur të përfundoi lufta. Kur të përfundoi lufta, më ata nuk afronin asgjë, por ishin shumë optimistë se çdo gjë do përfundonte dhe një ditë do kishte marr fund. I kërkova një takim pastaj shumë shpejt drejtoreshës, më takoi, fola, bisedova, i thash, hajde bëjmë një event, tash ta bëjmë nesër dhe kështu u bë shpejt kjo gjë. Kjo është gjë shumë e bukur. Një gjërat që bëhen pa plan, dalin janë shumë herë më të bukura. Po, është shumë e vështirë, se të organizosh një event në 24 orë në Berlin. Dalin më të bukura, janë dalin më të bukura. Si ishte reagimi i atyre që ishin pjesë e këtij eventi? Po, kishte gazetar në panel që e ndoqën. Momentalisht askush nuk e kuptoi këtë qëllimin e eventit aty për aty shpejt, po pasi përfundoi tëra, le të themi që të gjithë patën komente, le të themi dhe e kuptuan mesazhin, kush ishte mesazhi. Mesazhi vetvete ishte ky. Ne duhet të kuptojmë që nëse edhe ne na ndodh kjo që ka ndodhur në Ukrainës, larg qoftë, nuk ose jemi shumë larg. Në gjithë botën jemi vetëm ne. Dhe ishte ajo që unë i thashë edhe organizatorit të bës, nuk do ketë më turizëm, nuk do ketë më një ITB. Dhe më këte ne duhet ta kuptojmë ndaj. Duhet përkraur pa tjetër Ukraina në atë panajir, po duhet të sensibilizojmë pak gjithë opinionin, në mënyrë që të kuptojmë edhe rëndësine botës në cilët jetojnë, paqes mi gjitha. Dhe ta më fakt, njësme jote, dhe tonë, lektim ideja jote për të turizmin, është 10 vjet. Dhe nuk kurse se lindi këtu dhe ti e ke promovuar këtë ide. Karma është e bukur, do të thënë. Po mos e thënë të fjalën tjetër se jemi në televizion. Okej. Por ideja jote ka qenë vetëm para. Nga të lindja ideja për të promovuar këtë turizmin e memorisë, e kujtimit. Po besoj nga diku e ke marrë ti spunto. Paka shumë, aty ka brënda pak nga të gjitha, është imazhi i vendit, është politike, ka nga të gjitha. Pikë së pari që Evropa ne na kuptoi pak ose na falë në një mokat ose në një gabim që ne mund të kemi si popull, sepse për të treguar çfarë kemi hequr, çfarë kemi vuajtur, është shumë e rëndësishme kjo gjë. Por t'i thëmë brezave, si ka qenë përpara, sepse shumë nga ne ankohen, nuk është mirë, kemi probleme, problemet mund të jenë sociale, ekonomike, por ata... Të drejtë më të ankuar kemi, nuk... Ata, nuk, mo, kemi që më keq. Një mirë, kemi që më keq, po mund tjetë më mirë. Kemi që më keq, okej, dhe treta, e që është më rëndësishmja, është për të kuptuar më mirë këtë botën e lirë në cilin ne jetojmë, që nuk është më e bukra, nuk është më perfektja, po shumë më e mirë se ajo që kemi jetuar për para, dhe shumë e mirë se ajo bota tjetër le themi në cilët me cilën e përballim që është bota totalitare. Po që është ky muri i Ukrainës, Kina janë këto vende totalitare, le themi se në Ukrainë kjo luftë po luftohet tani, nuk po lufton Ukraina me Rusinë, por po lufton kjo bota jonë e lirë demokratike me këtë botën tjetër që por si u prit në panajirë dhe kjo ideja e turizmit memorjes.
Vjet, me që se ne vjet e kishim organizuar pak më mirë dhe këtë vit unë e kisha lënë pak pas dore, le të themi, dhe si që thash më përpara, ndodhi çdo gjë krejt papritur. Vjet pati më tepër forcë, bëri më tepër buj, po ky event që ne bëm bashkë me Ukrainën, sepse në fakt po dëgjosh drejtoreshën e Ukrainës të turizmit, ajo kishte përgatitur një, ata kishin ardhur me një PDF, kishin ardhur me një program ku kishin identifikuar sitet e zonave të cilat ata do promovonin pas lufte të memorjes. Pra ata do t'i servinin botës këtë paketë turistike pasi lufta kishte mbaruar dhe ne kur u puqëm dhe folëm të dy bashkë, le të themi, ajo që un kisha në mendje, kisha hedhur, lançuar vitin e kaluar dhe ajo që ajo kishte bërë këtë vit integroheshte shumë mirë në mënyrë perfekte. Kjo është ideja. Lutem kur shije këtë dëshirë e madhe të në aspektin njerëzor tash, më lëm të pjesë. Shumë njerëzore. Do të duhet pse si dritani, jo si formare, si njerëz që shek gjithë këtë ide të agjencisë turizmit të Ukrainës me këtë planin e tyre për post luftë. Ti jam gjithsinë që paqja është afër apo jo? Ajo është për tu parë. Ata ishin optimist, disa thonin po, disa thonin jo, po ne duhet të sensibilizohemi që të luftojmë për paqen dhe duhet të kuptojnë që bota të cilën ne jetojmë duhet ta mbrojmë shumë fort për bërë të mundur që të shkojmë dhe të ecim përpara. Në fakt, një nga gazetarët, një nga pyetjet që më bëri është ku puqet Shqipëria me Ukrainën dhe për hir të vërtetës drejtoresha i tha, në fakt tha, ju përgjigj, vendet postkomuniste na kanë kuptuar, na kanë kuptuar dhe vazhdojnë ta kuptojnë më mirë se çdo vend tjetër. Dhe aty ka pak mesazh edhe për këtë BE-n, edhe për Evropën. Pra i duhet thënë dhe botës që këto 80 vite që ne kemi 70-80 që jemi pa luftë janë më se të mjaftueshme për t'i thënë botës që projekti i Evropës së Bashkuar është një projekt që funksionon dhe që duhet ta përkrajmë dhe të ecim gjithë përpara. Se kemi, për shumë, e imja ka qenë dhe provokuese, në Gjermani për shumë është porritet shumë më ekstremi djathë. Po, është kemi dhe si Europiane afër dhe përdyshim është. Ato kanë thonë që në qofë se ne vim pushtet, do dalim nga BE-ja, do kemi Brexit, në Itali kemi një rritet ekstremi djathë, në gjithë Evropën. Jo Brexit, do kemi Gershësit, diska djesë. Për në këtë batutë, se ku do po bëhet kjo Exit, por, Dritan, duhet aku, po. Duke ndalur, dhe një duhet ndalur pak të turizmi memorjes, është ajo gjë që mua më intereson. Sa kemi potencialin e Shqipëri, duke parë që jo shumë gjëra kemi ruajtur nga jeta. Shumë të madhe sepse ne jemi në muzeum në qiell të hapur, ne jemi pak shumë siç gjëra nuk i kemi. Siç është Napoli. Napoli është një muzeum në qiell të hapur, ne jemi në muzeum në qiell të hapur për turizmin e memorjes. Varet nga ne, varet shumë nga ne. Çfarë do ofrojmë drejt anë? Nëse mund të bëjmë listën e bashkë, tani duhet të diskutuar. Po çfarë do ofrojmë? Është spaçi, është Pelena, është ne kemi site. Ne duhet në mënyrë pak edhe ironike, duhet që të identifikojmë të gjitha këto ishë si të le të themi postkomuniste dhe t'i kthejmë, t'i naturalizojmë le të themi në mënyrë kontemporane për të ofruar ose për të lançuar për të hedhur një ofertë turistike dhe për të ftuar tuaj që shkojnë drejt këtyre siteve, që mund të jenë edhe bunker që kthehen në hotele, mund të jenë edhe ndërtesa shumë të vjetra që mund të kthehen në hotele, domethënë duhet një fabulë e bukur le të themi nën thojza për t'i përmbledhur të gjitha dhe për të hedhur një ofertë turistike made in Albania. Por padyshim vetë burgjeve që padyshim kërkojnë dhe jam totalisht dakord të shkruar. Po duhet forcë madhe, duhet të një mendje, duhet të shumë dëshirë, se nuk pëlqen ti thoi ish përdjekur. Po duhet ta duam dhe ne, ëh. Përdjekur ka kërkuar shumë. Por ne populli thjesht, qytetarët e thjesht, janë dakord me këtë idenë e këtyre muzeve në Brungën e Spaçit, te Pelena kudo tjetër. Si mendon që do pritet kjo? Tati me të respektin, le të themi popullin ngelet popull, le të themi shumë rëndësishme që elitat, ata që komandojnë. Edhe pse ndjesin, sepse për të bërë, sepse ka shumë që thonë nuk duam të kemi fare, duhet të shkojmë. I duhet shpjeguar, i duhet shpjeguar pse edhe pjesa komunikative është shumë rëndësishme si komunikohet kjo gjë. Dhe shumë herë, le të themi ne në kurrizin ton, shkojmë dhe pranojmë gjëra për të cilat mbase nuk kemi shumë dakord. Janë elitat ata që duhet që të binden, të dakordsohen për ta bërë këtë gjë, sepse është mirë për të gjithë. Nuk mund t'i pyesim gjithë. Jam dakord me ty. Për thjesht pra është akoma ajo gjë që nuk e duam ta kemi sa më lart. Sepse na është injektuar, duam patjetër që e keqja duhet harruar, por le të themi në këtë periudhë që ne jetojmë e gjithë kjo gjë na duhet, domethënë për te unë shoh pak televizor, gati fare, po shumë kam hedhur idenë e lançimit të një reality show, i cili zhvillohet i tëri në një ambient tillë.
Shumë e fort. E fort është, por... Si njeri që merë me televizion, ta thëmë që shumë e fort. Ka dhe imazh brënda. Jem dekord. Dhe do ishte bukur për ta bërë për gjithë Evropën, pra Franca të vinte të bëtë në qajnë, Gjermania qajnë, është shumë e bukur se Big Brother. Ok, të talit e kur, por shumë e fort, po them. Ka tjere emocione. Dytan, përveç burgjeve, qëfar mund të ofrojmë në turistve? Jo ato që kemi, ato që kemi, kemi tjetër, qëfar duhet të revitalizojmë? E turizmit të memorjes. Të memorjes. Shiko, duhet bërë, unë e kam bërë njerë një listë të gjërë, nuk e kam... Ka shumë gjërë apo s'ka? Kemi shumë. Ne kemi shumë dhe e di si është puna, nëse ne këthejmë kokën pazë dhe shikojmë kush është interesi me i madh i huajve për vëndin tonë, okej, janë ato gjëra cilët neve na përkasin. Pra tradita, kulinaria jonë, edhe pse nuk është shumë e pasur. Pra ne duhet i servirim botës atë që ne kemi përjetuar kulturën tonë, kulinarinë tonë, për edhe të kaluarën tonë, sepse është shumë rëndësishme, është diçka që tjerët nuk e kanë. Një gjë tjetër që duhet i servirim, edhe nuk e di si ka kaluar nga mendja dhe nuk e kanë bërë, është edhe një lloj turizmi të quaj turizmi religjioz ose multikultural, sepse nuk ekziston një vend tjetër në botë, kemi këtë bekim, jemi të bekuar, ku të gjithë fetë bashkëjetojnë në mënyrë kaq harmonike dhe në paqe. Dhe ne këtë gjë duhet t'ja bërtasim fort botës, se na ndihmon në imazh, po jap edhe një mësim shumë të mirë tjerëve se kush jemi ne. Duhet, e kuptoj. Po duhet dëshirë për ta bërë. Tritan, të padyshim një lloj turizmi që po tërheqim ne, që ti e përfaqëson është ai turizmi mjekësor. Tani sa përveç shpenzimit mjekësor, sa duhet të mshojmë më shumë të turizmin? Ne duhet të shpenzimit mjekësor flasim. Pikë parë duhet ta Kjo kategori turistë shpenzojnë. Pikë parë duhet ta vëmë unë të them një shifër, 150 miliard dollar në vit. Ktu fillon dhe mbaron historia. Shpenzime mjekësore apo jo? Është xhiro e biznesit, i tërë biznesit botëror tek medical tourism, që nuk përfshin dhëmbët, përfshin shumë gjëra tjera. Kështu që patjetër që po ka interes. Ne ama duhet të kujdesim ta strukturojmë siç duhet, ta ligjërojmë e ta fusim në shenja, në shina, le të themi, në shina të mira, sepse vetëm duke konsoliduar dhe vetëm duke strukturuar, ne do hedhim bazat forta për të shkuar për parë dhe për të pasur një medical turizm për 20 vitet e ardhshme. Edhe kjo është një diskutim që vlen të bëhet më vete. Ja, kuptoj, kjo të rizikë, po më të rogjë vëmëndje, dhe për të shimë fakti që kemi shumë turistë. Ne ishim aty dhe stenda jonë, ishim e stendon tonë të padilioni medical turizmit, po vizituat të mersi shumë, jashtë mase, më shumë se në çdo panajir tjetër, kjo dhe për faktin se këtë herë mungoj Turqia. Ok, kjo është një gjë që Turqia është e parë. Është e parë, apo ka filluar të paguaj ca mokatet sajat, për cilët unë kam folur që janë duke ndodhur edhe në Shqipëri, dhe për të bërë atë... Do duhet të flasim tjetër emision më gjatë për të gjë. E lëngë. Por, jo, me shumë kënaqësi, por e fokusojmë dhe kështë thjesht për ngacmuar bisedën. Duke këthyre dhe një rritan tek Ukraina, projekte për bashkëve, me drejtoreshën e agjensisë turizmi. Ajo do jetë këtu në prill, në qofë se keni kënaqësi, unë jo prezentoj edhe... Me shumë kënaqësi do duhet ishe ftuar në studio. Edhe thireni, po. Por, qëfar projekte për bashkët keni? Keni në plan të bëjnë një gjithë për bashkët? Unë për hirë vërtetës e njoha këtë herë, nuk e kisha njoha më përpara, dhe besoj krijuam një lidhje, ajo do vi, do takojmë një sërish, dhe besoj që ne kemi shumë gjëra për të thënë dhe për bërë bashkë, sepse për te fakti që të dy vëndet kanë kaluar në këto... Peripecit, ose në këto historit post-komuniste, jemi dy vënde që gjithsesi na lidh shumë. Unë besoj që do kemi edhe projekte të ardhshme, të cilat besoj që pikë së pari ajo më shprehu, më tha një gjë shumë interesante, do vi bashkë me një prezantuese të një agjencie tjetër që bëjnë outgoing, tha vim me kënaqësi në Shqipëri, sepse është një nga të vetmet vënde ku turistët rusë nuk shkojnë. Ok, edhe këto e bënë, po të shumë, e bënë e këtë pjesë, po. Dhe me qënë se burat tani nuk mund të dalin, nuk mund të duhet të leje, nuk mund të nështë atë janë gjinë e lufte, gratë mund të lëvizin, kështu që ata mund të cjenë dhe grupe turistike nga Ukraina për të kaluar pushimet. Po, edhe këtë verë, kishte turistika Ukraina që ishtë parnishëm Shqipëri? Kishte dhe do ketë më tepër, besoj. Ok, Ritan, një gjë që më bëjë përshtype dhe diskutuam bashkë, kishte dhe nuk e di da kemë ndimë regjis, besoj pas pak pamit, stenda e Kosovës. Po, stenda e Kosovës. Meritojnë diskutim vete, edhe e më preku jashmase. Më kujtoj, nuk e di nëse regjia... Beso dhe duke nga dhe për pak planet që ka si edhe Ritani, po? Kishë një stand, më kujton dhe standa tona të 10-15 vite për para. Dikushme, edhe ndosha edhe më për para. Edhe më për para, akome, ishte... Letemi, nënë thonjë za...
pak e varfër si, si stand, dhe ajo që merdi më, pa ma ishin, ishte e varfër si stand, pa ta le themi me shumë dignitet e prezentonin vëndin e tyre. Ajo që merdi keqë është që ishin larkë stand-os tonë, ishin një katë tjetër, ishin shumë, shumë larkë. Nuk është me rend alfabetik aty apo jo? Shqipërisi. Jo. Nuk është me rend alfabetik vendose stand-a apo jo? Jo, jo. Nuk ka të bëjë. Unë besoj që, le themi nga, nga jo që kuptova, unë besoj që ekziston një munges komunikimi disë dy, dy vëndeve. Dhe është munges komunikimi e theksuar, dhe ta nda konfirmoj unë këtë dhe në aspekti politik. Kjo, shumë e theksuar dhe është për ta nuk keqë. Po, unë them që Kosova duhet të ndihmuar. Pikë parë sepse kemi vëllezër, janë gjaku ynë. E dyta kemi, ne s'kemi asgjë për ndarë me ata, vetëm na bashkojnë gjëra. E treta, Kosova duhet që të përfitojë nga rezatimi që imazhi i Shqipërisë ka këto dy vitet e fundit. Çfarë do të thotë? Do të thotë që ne shumë shpejt. Ky është një propozim që unë ja bëj edhe qeverisë tonë, pe edhe Agjencisë Kombëtare të Turizmit të Kosovës dhe qeverisë Kosovës, që në panajirën e ardhshme të turizmit ne të jemi bashkë në të njëjtën stand. Pa në të njëjtën perimetër, në mënyrë që fluksi i tur operatorëve që vinë për të vizituar stendin shqiptare, të shkoj rrjedhimi se duke qenë bashkë, të vizitoj edhe stendin e Kosovës. Dita, nuk mund të bëjmë një paket për bashkët? Nuk mund të ketë paketat përbashkëta, sepse ne, ne duhet të jemi bashkë. Po paketat janë të ndara, ashtu si Vlora ka një paket sajën. Ne, totalisht do kurrë, por dikush që zgjesh Shqipërinë, pra të ketë ta përfshijmë ne, ta bëjmë detyruese në sensin. Po pra, duke qenë ta bëjmë detyruese edhe paketën, pra ti vjen me fjala. A kjo është një gjë tjetër? Po, patjetër, po patjetër. A mund bëhet kjo ta bësh detyruese në atë paket ti ke, do vish në Shqipëri, do shkosh në Vlorë, por do shkosh në Prishtinë. Patjetër. Ose në Prizren. Patjetër. Po pikë spajt fillojmë nga kjo një herë. Ta bëjmë bashkë, jemi bashkë në një perimetër, jemi bashkë në të njëjtin vend, nuk kemi pse njëri shkon me një logo, tjetri shkon me një tjetër. Është shumë e rëndësishme që të paktën aty të fillojnë të jemi bashkë, sepse bashkimi i kombit, ne nuk do presim ta bashkojmë këto të na thotë kush a jemi bashkë me njëri tjetrin. Ne jemi stenda Kosovës. Ne jemi vëllezër dhe jemi gjak, le të themi, dhe aty patjetër që duhet të jemi bashkë. Nuk do presim 200 vite tash sa ta njohë Evropa për të bërë bashkë me njëri tjetrin. Të paktën në prezantimin e eventeve të tilla ne duhet me patjetër të jemi bashkë dhe unë ftoj edhe agjensi tur operator nga Maqedonia e Veriut dhe nga Mali i Zi shqiptare, po, që mund t'i bashkohen edhe stendës tonë dhe të lançojmë një ofertë për bashkë turistike. Vetëm kështu ne mund të jemi bashkë kuptimin e plot fjalës. Duhet t'i ndihmojmë. Patjetër, po shoh stendën. Çfarë ofron më shumë Kosova? Me që jemi dhe stenda Kosovës. Si për... Apo shikoj vetë, tani, kë... jo, bëj krasimin e stendës tonë. Jo, të rrish dhe akord. Por flasë, produkte që ta ofronin, qëfar, kë ofronin? Po, zona malore, padyshim? Padyshim zonat malore, po janë i tërë projekti që ato kanë, janë akoma shumë modest, le themi, për potencialet që kanë, dhe ajo që vlen të, ajo që mua më vret është e para distanca që ata kanë në stendën tonë, e dyta, që është shumë modest në krahasim me bukurinë që ka stenda jonë, do më thonë. Kjo është ndjesë. E kuptoj, nuk ka problem, por rritan, gjithë njën duken qëndruar tek bashkimi. Keni hedhur si ide, keni diskutuar me kolegët tuaj në Kosovë për këtë gjënë e stendës për bashkët? Shiko, si pritet dhe ende? Edhe këtë gjunë kam maturuar duke fjetur ndark në hotel e mora dhe kjo ide më ka ardhur 2-3 ditë përpara. As nuk e dija se ku ishin, as nuk e dija ku ishin pozicionuar. Thjesht dola, unë mendova se ishin të paktën njëtin padinion, por jo, ishin shumë larkë. Besoj që të paktën nga kjo studio televizive, falenderit ty që ma dhe mundësin ta hedhin këto propozim, le themi, për institucionet tona dhe të tyre, në mënyrë që të fillojnë sa më shpejt për diskutuar për këtë gjë dhe biles. Kjo është gjë më e thjeshtë e mundshme, edhe Londra, edhe panajirë i Londrës, pra mos presim Berlinin vitin tjetër, që është tani, mund të organizojnë për të shkuar bashkë me njëri tjetrin. Pa i Londrë. Është gjë më e thjeshtë e mundshme. Apo është frika që do kritikohen pse Shqipëria me Kosovën bashkë? Nga ndërkombëtarët, është kjo frikë apo ne? Apo nuk duhet kemi frikë fare? Ne nuk duhet kemi frikë që dalim, shiko, të dalësh bashkë me vllajën ose me motrën në xhiro, ose të shkosh nëse e bëhet, le të themi, jo, është detyrim, nuk është. Është krenari. Po, dalësh ka program me motrën dhe vllajën. Kështu që ata dashta duan, dash mos e duan këtë gjë, po ky është realitet dhe ata kanë nevojë më së miri për ne sot. Kanë kontribuar në turizmin ton, kanë vite që vijnë dhe bëjnë. Janë kontribuesi kryesor. Pastaj ky është momenti ynë.
që rezaton, kjo është momenti ynë më i mirë, le të themi, për imazhin. Shqipëria po njihet shumë mirë në botë, shumë gazeta po flasin, fluksi është rritur dhe le të themi nga kjo gjë duhet përfitoj patjetër dhe Kosova, i kemi vlezër. Patjetër, por qëndrojmë fund 15 fundit tek prishmërit drejtan për këtë vit me qenimet e turizmit. Çfarë mendoni që duhet të presim këtë vit? Sërish fluks të madh turistësh, patje. Për numër të madh turistësh apo për turist elitar? Unë jam për turizëm elitar, sepse turizmi vetvete është social, është ekonomi, është dhe politik. Janë të lidhura shumë me njëra tjetrën. Nëse ne do vazhdojmë të bëjmë turizëm low cost, nuk do kemi një aftësi shumë të madhe fituese dhe nuk do kemi shumë aftësi për shpëndar paranë që kemi gjeneruar dhe për të mbajtur njerëzit në Shqipëri për t'i paguar mirë që të mos largohen dhe jashtë vendit. Biles, Si mund të arrihet ky turizmi elitar? Çfarë duhet bërë? Duke strukturuar shërbimet, duke përmirësuar shërbimet, duke dhe se të dy gjërat janë lidhura bashkë. Krau punë që nuk ka. Ti di shumë mirë. Ka një që shumë dorin edhe me paga 1500 euro nuk shkon kush kamarier. Ka tre element, ajo duhet parë. Ka tre element që janë lidhur shumë me njëra tjetrën. E para është pjesa ekonomike, pra ne duhet kemi aftësinë ne kush merret me turizëm të gjeneroj sa më shumë të ardhura. Po këto tarë atis mund të gjenerosh dot pa dhënë fillimi shërbimet. Pra duhet ngritur niveli shërbimeve, shkon dhe kërkon një target group klientës tjerë, si do të kanë aftësinë për të paguar shumë, gjeneron të ardhura dhe ke aftësi shumë të mira paguese. Në momentin që ke aftësi shumë të mira paguese, i jep rroga shumë të mira, pagesa shumë të mira njerëzve që jetojnë në Shqipëri. Po sfida më e madhe është që ne duhet që me parat që marrim dhe fitojmë nga turizmi të thithim të kthejmë pas fluksin atyre shqiptarëve që i kanë ikur dhe kanë emigruar jashtë shtetit, sepse nëse ne shohim, mos mendoni se unë pashë edhe në Gjermani, shqiptarë që punojnë në Gjermani. Po. Mos mendoni se marrin dhe fitojnë kush. Jo, patjetër, po bën një jetë normale, bën një jetë pa kokçarje. Duhet të Po, e, nëse ne arrim të paguajmë shumë, po, këtu mund të, se kjo është sfida tani. Sfida është marrin dhe t'i kthejmë. Po, por tani drejtan ai që vjen këtu do një sistem arsimor më të mirë, që siç e kanë Gjermani, do një sistem shëndetësor më të mirë, siç e kanë Gjermani. 25 vjeç ka dhe sfidë për ndërtesë. Po, patjetër, por ai që ikën andaj, ikën nuk ikën vetëm për paparat, ikën për tërsinë e gjërave dhe ne do ta bëjmë atraktive jo vetëm me kontribut, por duke rregulluar gjithçka. Kjo është më e mira. Patjetër, por duhet bëjmë më të mirën që kjo gjëra të ndodhë. Tu do të jemi gjithë bashkë. Për ta bërë të mundur këtë gjë. Ritan, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Mersi shumë dhe të presë në studio me tjera gjëra të bukura. Faleminderit shumë. Faleminderit.